një lajm i paimagjinueshëm, para disa ditësh, vjet, pa në fund vitit të kaluar, ajo KQZ-ja ruse i ndaloi liderit të opozitës që të kandidonte për president. Ndërkohë që vetë Vladimir Putin i kësaj radhe ka marrë një vendim. Nuk do kandidoj më në emër të partisë vetë. Jo, nga populli do. Jo, do kandidoj si i pamvarur. Si i pamvarur. E për mbledhjen i kishte mbledhur artist, sportist, ku duhet të çfarë? Po, po, po. Dhe që ata i thonë aman. Po, okay. Aman Vladimir. KQZ-ja ruse, e, jemi shumë larg akoma. Urdhë? Jemi shumë larg. Po do vim shumë shpejt. Po në vjen keq, ne jemi duke shkuar atje dhe unë se kuptoj se pse ju habiteni. Po mirë, rregull, nëse Rama do arrij këto rendimente dhe patjetër nivelet e Putinit, pastaj të terren e njohim më mirë se sa këtë terrenin demokratik. Ah, bravo. Ne kemi përvojë. Sepse populli do ndjej aq shumë, ha? Për shtatë më mirë. Ne po kemi përvojë, ne kemi gati gjërat që të rrim tash. Të rrim të çajm kokën dhe të mësojmë se këto gjërat e reja shifën dhe fobi. Me gjithatë diçka e madhe u kris. Te rasti i prokurorës përgjithshme. Të rejtë përgjithshme.